Sot në Prizren të dashur dëgjues se nis panairi librit Prizreni 2024 dhe aty do të bëhen bashk shtëpi botuese nga të gjitha trevat shqiptare. Do të flasim për këtë ngjarje me përgjegjësin e programit letrar në këtë panair, zotin Ditar Kabashi. Zoti Kabashi, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi për ju dhe për mbar dëgjuesit e radios suaj. Faleminderit, tashmë jeni bo gati për me nis këtë panair apo? Po. Përgatitjet janë kryer, po edhe po vazhdojnë, le të themi se nëse dikush pretendon që gjitha përgatitjet kryen, mund të jetë një pohim të jetë ambicios, vazhdimisht del diçka që duhet të përmirësohet. Sigurisht. Po, në masë të madhe përgatitjet janë kryer dhe tani më panairi i pret të interesuarit dhe lexuesit. Po, është edicioni i sotit me rahat ky panair tashmë është një edicioni i 16, pra është një panair i etabluar në skemën programore të aktiviteteve kulturore në qytetin e Prizrenit, pra daton që nga viti 2009 dhe për herë është mbajtur në ambient të hapur, ka krijuar një identitet të vetin panairi përmes organizimit dhe ofertës kulturore që e paraqet para qytetarëve. Ju përzgjedhni këtë fund korrik çdo herë pothuajse kur keni mërgatën shqiptare më të dominuar, por edhe festa të shumta që ka qyteti Prizrenit gjatë verës, jo rastësisht sigurisht. Jo, natyrisht që nuk mund tjetë rastësishme, sepse Prizreni me qendrën e vetë historike, me pamjen panoramike, tërheq vizitorë, qofshin ata nga mërgata, qofshin nga qytete tjera, po i tërheq edhe vetë qytetarët që të gravitojnë më tepër në atë zonë të qytetit. Prandaj edhe aktivitetet kulturore, përfshirë edhe panairin e librit, orientohen në kohën e verës, ku frekuentimi i qytetarëve do të jetë më i lehtë dhe të gjitha aktivitetet do të jenë më të qasshme për qytetarët. Pa. Edhe ne çdo herë kryesisht në fund të korrikut e organizojmë panajirin e librit. Kjo ka buruar pak edhe nga kërkesat e shtëpive botuese, sepse ata konsiderojnë se kanë levërdi më të madhe ekonomike në këtë periudhë dhe ne si organizatorë dohemi që ti kemi parasysh edhe kërkesat e tyre, po edhe aktivitetin ton të shpalosim para një numri sa më të madh të qytetarëve që mund të vinë. Desha të them që sigurisht gjatë këti panairi ka edhe orë letrare të organizuara në ditë të caktuara me që panairi zgjat ka deri më 28, apo? Po, është për 5 netë të plota, në secilën mbrëmje, duke filluar nga ora 20, do t'i kemi dy promovime librash ose autorësh. Shumë. Dhe programi letrari si vjet më është edhe më i pasur, edhe më cilësor. Mm-hmm. Pra, kjo është një lloj lakore që ne mundohemi ta ndjekim, që secilin vit ta përmirësojmë ofertën tonë kulturore para qytetarëve tanë. Dhe si vjet ne kemi ftuar autor, përfshirë shkrimtar apo studiues të shkencave sociale nga fusha të ndryshme, në mënyrë që secili qytetar të mund ta gjejë veten për zhanrin që intereson më tepër të dëgjojë. Në këtë kontekst ne kemi ftuar romancier, kemi ftuar poet e poetesha dhe historian. Pa. Dhe përveç larishis në përmbajtje, ne jemi munduar që të ftojmë autor nga vendet të ndryshme, duke filluar nga Prizreni, natyrisht nëse autorët e Prizrenit nuk promovohen në Prizren, atëherë ku do të promovohen tjetër? O nuk e bëjmë këtë vetëm me refleks lokalist, pasi shumica autorëve nuk janë nga Prizreni, vinë qoftë nga Prishtina, nga Tirana, nga Shkupi, nga Durrësi dhe nga Mitrovica. Shumë. Pra jemi munduar që simbolikisht ti përfaqësojmë këtu të gjitha hapësirat shqiptare në panajirin ton. Një program do të kemi edhe me një mysafir nga komuniteti turk në se cilin vit. Njërit përfaqësues, njërit komuniteti japim hapësir ndonjë edicion komunitetit bosniak, komunitetit
raje e komunitetit turk, se edhe ata të ndihen të përfaqësuar dhe pjesë e mozaikut kulturor të qytetit të Prizrenit. Po, gjë e bukur në këtë ngjarje e festë të librit, zoti Kabashe, besoj që do të keni edhe vizitorë të shumtë dhe ndoshta edhe çmimet janë të arsyeshme, ndoshta në Panajir ka promovime. Po shpresojmë edhe ne, të jemi të sinqertë, si organizator nuk kemi ndonjë mekanizëm detyrues ndaj shtëpive botuese, mirë po për herë. Zakonisht ndodh ashtu. Se të vinë ata, ju themi që presim në emër të qytetarëve që të kemi lehtësime ekonomike, sepse në ditët e sotme në krizat ekonomike që kalon jo vetëm Kosova, po mbarë bota, të blesh libër nuk është fare lehtë, po anën tjetër është një nevojë e pa të ikalueshme për dashamirët e librit, kështu që pak shtëpitë botuese duhet të lëshojnë pe, pak edhe lexuesit duhet të sakrifikojnë nga gjeti. Sepse libri nuk është asnjëherë i shtrejt. Po nuk është. Në fakt, ajo që paguhet nuk është vetë libri, po është shpenzimi i botimit të ati i libri. E kuptoj. Zotë Ditar, ka bashi shumë knaqësi të bisedonim për këtë ngjarje e festë të librit. Unuroj që shkoj gjithë shka mbarë, do t'ju vizitojmë edhe gjatë këtyre ditëve në Prizren. E pun të mbarë, uroj të mbledhni sa më shumë vizitorë në këtë panajirë. Ju faleminderit, unë me këtë rast dua t'i shpreh mirënjohje në cilësinë e organizatorit Ministrisë së Kulturës dhe Komunës së Prizrenit, të cilët si vjet kanë dhënë mbështetje për organizimin dhe gjithsesi edhe juve si medium që po tregoni kujdes ndaj kësaj ngjarje kulturore. Shumë faleminderit, kënaqësi gjithmonë. Faleminderit edhe nga ana juaj. Miropafshim, gjithë të mirat. Ditën e mirë. Të gjithë së dashur, bisedua me zotin Ditar Kabashi për gjegjës i programit letrar të panajirit të librit Prizreni 2024. Ky panajir nis sot e do zgjas deri me 28 korrik. Aty është një festë e librit në Prizren që do të ndodhë. Fillon sonte festa e madhe librit dhe i takimeve me krijues letrar nga të gjitha trojet tona etnike. Është mirë të gjithë të ndajmë pak nga fresku i mbrëmjes të shkojmë ta vizitojmë këtë panajër, sepse besoj se cili mund të gjejmë diçka të bukur për të lexuar aty, e aq më tepër për të ndjerë freskun e Prizrenit gjatë mbrëmjeve.